Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama, i cili po viziton Kosovën, shprehu besim për lirimin e shpejtë të Ramush Haradinajit. Nga Prishtina njofton korrespondent ynë Leonat Shehu. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama bëri thirrje sot për bashkërendim të punës ndërmjet institucioneve të Kosovës dhe Shqipërisë për siç thavshirën e listave të urdhër arresteve, si ai lëshuar nga autoritetet serbe, në bazë të cilët ish kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj u ndalua në Francë. A i bëri këto komente gjatë një vizite në Kosovë, ku po takohet me udhëheqës të institucioneve dhe partive politike. Kryeministri Rama vizitën e filloi në selinë e Aleancës për Armërinë e Kosovës, ku shprehu besimin për lirimin e shpejtë të Ramush Haradinajt. Fillimi i një pune të përbashkët, qeverisë sonë dhe qeverisë Kosovës, të institucioneve të Shqipërisë dhe institucioneve të Kosovës, për të fshirë përfundimisht këto lista njerëzish me urdhër arreste të një kohe që i përket shkuarës dhe që na shfaqet hera herës në këto forma. Të mërkurën në një gjykatë në qytetin Kolmar të Francës Lindore është paraqitur dosja autoriteteve serbe kundër ish-kryeministrit të Kosovës Ramush Haradinaj, të cilin Beogradi akuzon për krime lufte. Shqyrtimi i dosjes së dorëzuar të mërkurën dhe kërkesës serbe për ekstradim të zotit Haradinaj në Serbi do të bëhet të hendën e ardhshme më nën shkurt. Zoti Haradinaj u ndalua më 4 janar nga autoritetet franceze në bazë të një urdhër arresti serb të lëshuar 13 vjet më parë. Më 12 janar, gjykata e apelit në Kolmar e liroi me kush zotin Haradinaj në pritje të shqyrtimit të kërkesës serbe për ekstradimin e tij në Serbi. Beogradi pretendon se ka ofruar prova të reja që siç thuhet nuk janë paraqitur gjatë gjykimit të tij në Hag, ku zoti Haradinaj u shpallur 2 herë pafajshëm. Dalimi i zotit Haradinaj nxiti reagime me shkallë të gjerë në Kosovë, ku u mbajtën edhe protesta me kërkesën për lirimin e tij. Autoritetet në Kosovë kanë kërkuar disa herë nga policia ndërkombëtare, Interpol, që mos të merren parasysh fletë arrestimet e lëshuara nga autoritetet e Serbisë për qytetarët e Kosovës, por mosnjohja e pavarësisë së Kosovës nga një numër shtetësh që janë edhe pjesë e Interpolit e vështërson shumë edhe bashkëpunimin e saj me këtë organizatë. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shihu, Prishtinë.